ruan vreshtin dhe krijohet në një farë mënyrë, shndrohet në praktik. Kështu që për mua ky mund të jetë problemi më i madh nëse ai reagimi i Zotit Rama ishte vërtet i shkruar me seriozitet dhe nuk ishte thjesht në antë entuziazmin e momentit. Sot Restori, pse duhej një ekzaltim e kryeministrit të vendit për të komentuar një vendimarrje të drejtësisë aq më tepër kur kemi të bëjmë me një aktor politik? Dhe pse në mesrresht tash edhe tonë paralajmëruese për mediat e në këtë rast për kallëzimet e reme? A do të provokonte presidenti që është finalizuar me një vendim të formës së prerë edhe perceptimin edhe klimën e një autocensure? Unë nuk e shoh si ekzaltim, megjithatë këtu kemi interpretimin. Si e lexoni? Jam thoni ju mbiemrin që i vini interpretimit që kryeministri bën vendimarrjes. Jam dakord me atë që tha që në fillim me dëmtori, lidhur me çështjen e shpifjes së cilën vetvete ka dëmtuar edhe karrierën dhe ka thinjur njerëz, domethënë, jo vetëm në këtë gjë, po i ka shkatruar jetën shumë personave. Ai që futet politik mendon se duhet t'i marrë parasysh gjitha. Problemi është edhe në politikë ka rregulla, ka dhe një moral. Gjë që këtu realisht shpifja është legalizuar siç e thashëm përpara. Dhe kemi kampion madje, domethënë ti numërosh janë pafund. Sidomos këta që luajnë me gjysë vërtetat dhe që abuzojnë me pjesën tjetër, pastaj është e pafundme. Kur flasim pastaj që çështja e medias, unë nuk mendoj se kjo ka të bëjë me median e cila është serioze dhe profesionale. Nuk mendoj se ndjen e kërcenim për këtë gjë as mentori, as Amiu, as Pletori, as ju vet, as ata që merren me që e kanë profesion këtë gjë dhe që por ne e dim këtë aspektin tjetër që kemi shumë portale të cilat luajn apo dhe media të tjera, të cilat padyshim po, që luajn këtë gjë. Vjen shërbim politikës, vjen gjoba pafund, duke shpifur, dhe që ne vetë në gjallin krup, sepse e dim se që ndodhë. Jo, në këras do t'ishte mirë që ndëshkushmëria t'ishte proporcionale dhe të qënte në vënd, edhe në derin mediatik. Pra, kjo element, pa dyshim neve, duhet a theme këtë gjë. Jo, po kush na siguron që nuk do të ketë abuzim me të? Jo, nuk. Kush na siguron që kjo nuk krijon perceptimin e një klime ku autocenzura mund të jetë kurrë fjalë nesër për kolegët tanë që e ndjejnë si rrezikshmëri? Ligji është për të përcaktuar rregullat, apo dhe rregullat e tjera për të caktuar ecurinë dhe rrjedhat e mënyrën se si operohet. Ne po flasim sepse që zbatohet ligji, që zbatohen rregullat. Si gjithmonë do ketë gjëra për përfitim. Jeni gjendje ti ta ndash këtë frikën nga thashë themi dhe frikën nga akuza. Po këtë përpunë ta ndash. Nëse ke të ndarësh në disa lëndje kur ka bërë politika një herë më. Nëse ke vendosur një nivel frike dhe thua që këtë frikë nuk e kam unë për akuzën, nuk e kam për dyshimin, e kam për thashë themin. Si e ndan më vëlla? Si e ndan? Ka një mekanizëm që ndahet tek gazetarët, tek politikanët, tek njeriu. Si duke filluar që ka politikanë të tre me ligjit. O zotri, kjo është problemi pra, se ti po vendos një frikë këtu. Ati për te i frikës, janë duke folur disa njerëz. Njëri bën thashë theme, tjetri ka akuza. Ka akuzat e cilat e ndimojnë publikun, e ndimojnë edhe institucionet për ashtu. Me thuaj mua si e ndanë ti mu këtë gjë. Si e ndanë që kjo frika që ka ndërtuar shteti, qeveria, Rama, për mes një ligji, ku di unë se qa, i shkon vetëm për atë që bën thashë theme, a fut kotë. Kurse këtë tjetri nuk e prek fare këtë. Këtë tjetri që denonson. Si e ndanë, si me ndonë ti, në qo se ti ndërton një klim frike, për ata që flasin. Si e ndanë ti që pjo klim frike i bëndëm vetëm atyre që merën në thashë theme që ja futin kotë dhe nuk ju bëndëm, nuk i fërnon në këtë tjerë. Zë Restori, po përpishëm të e zdrinë sepse i qartë është do të një zërë, po thotë që nuk është i qartë fare. Në raset e pa djenis dhe në raset e abuzimit. Problemin, ti si kur e ka ndorë qeveria apo majoransë një, te ka ndorë ligji. Dhe ligji ka përcaktuar dhe kush janë mekanizmat në mënyrë për t'i pasur frikë dhe që mund të dënoj. Dhe këtë janë gjykatat, duke filluar nga gjykatat civile. Por po flet kryeministri, sot ka postuar dyer kryeministri për një gjë. Jemi në kontekstin e leximit të vendimarrjes. Por ne po flasim për kryeministrin e vendit. Por prandaj po them, sepse këtu shkohet debatin komplet ndryshe dhe që